Universiteti i Shkodrës dhe Qendra Studime dhe Publikimeve për Arbreshët pranë Ministrisë së Diasporës përmes Qendrës së Studimeve Albanologjike kanë nënshkruar marrëveshjen mbir dërtimin e urave lidhse me vendlindjen me qëllim evidentimin e kontributit të komunitetit arbresh në rrugën e gjuhës, kulturës dhe traditës, si dhe trashëgiminë kulturore. Ky bashkëpunim do të shërbejë në lidhje me shkëmbimin e ekspertizës, punimeve dhe kërkimeve shkencore të përbashkëta. Në qoftë se ka një traditë të studimeve albanologjike në Shqipëri, zanafillat pa droje mund t'i themi se i kemi në Shkodër. Dhe kjo jo për nostalgji dhe lokalizma, për faktet që janë flasin vetë dhe kërforte. Ndaj, bashkëpunimi është, si themi, një kondicio sine qua non për të gjitha ato që merren me kërkimin, për gjitha ato që merren me botimet, për gjitha ato që shkojnë drejt studimit të thelluar. Qëllimi i marrëveshjes është nxitja bashkëpunimit mes dy institucione për shkëmbimin e ekspertizës dhe studimeve, si dhe kërkimin shkencor të përbashkët për historinë dhe kulturën e komunitetit arbresh.